që nga e marta, Trenkas është pakryesues të bordit. Nëll Dedaj që e mbante këtë pozit, është shkarkuar nga Ministre e Ekonomisë Arton Erizvanoli. A i thot për të vënjë se deri te ky vendim është ardhur për shkak se nuk ka pranuar të shkarkoj kryeshefin ekzekutiv të Trenkosit. Njënën për pikve për të rgoj, është që kryeshefi ekzekutiv në 2015-2016, në 2015 i ka realizu të hyra 2 milion euro për shembull, për thamë, sak nuk e di, po në 2016 i ka pos 1 milion euro. Edhe tash për shkak të diferences mes 2 milion qëtë edhe 1 milion euro për e marrë si shembull, edhe për shkak që asajna njona prej prikave krysuar është që ajo, për ndrysht tjerat nuk asë absolutikisht se asë një pik nuk është e qëndrushme. Dedaj tregon edhe për presionin që i është bërë si që thot ai direkt nga ministrja e këtij dikasteri, teksa shton se lidhur me vendimin do t'i ndjek rrugët ligjore. Kur na ka thirrë së dyti herë kam ditë se do të ndodhë diçka, po nuk e kam ditë se do të shkot në qatë formë deri në qatë pozicion se do të bëjmë ta. Edhe mas diskutimit për se s'pas kem punu në kur gjo, ajo, unë thjesht ishte kësh edhe nuk do isha as bara mu kyç në atë bisedë. I dhura ata tre për jashtë edhe mu bëm thatë zgjedhë tha, ma bëni ofertën boftar, a dëmë tha mu shkarku, tha, apo a dëmë dhe ndërheqje, tha, apo për dëmë mu shkarku vetë. E këshyra dhe eskalej situatë edhe përdarëm edhe fjallë të rrugë, qështu qështu. Të vënje ka tentuar që të marrë një verzion edhe nga Gelor Shala, i cili është shkarkuar nga pozita e kryeshefit, por se a i ka qeni paqasëshëm. Interesimit të televizionit rreth këtij rasti nuk i është përgjigjur as Ministria e Ekonomisë.